Që të ushqehesh pa vaj dhe mos ndihesh fare në faj me vetëm ofertën 4990 lek. Ushqeu shëndetshëm, pa vaj, pa faj. Lajme shumë të mira nga Departamenti i Shëndetit, sepse për ju sjellim ofertën e jashtëzakonshme të fritezës që të gatuash me pak vaj dhe mos ndjehesh fare në faj, sepse është mundësia më e mirë për të marrë fritezën e re 4 litrorëshe nga linja jonë Delimano, e cila është komplet digjitale dhe mbi të gjitha bën ushqime deri në 200 gradë, patate, qofte, salçiçe, bërxolla, peshku, perime, e të tjera me radhë. Është mundësia më e mirë për ta marrë me një ofertë të mrekullueshme që nuk e ke dëgjuar. Nga vlera reale 9990 lek. E theksoj, vetëm gjatë këtij minutazhi do ta përfitoni për vetëm 4990 lek. Një shifër e jashtëzakonshme me krahasim çfarë mund të merrni. Friteza është digjitale, zgjidhni programet si dëshironi për çdo lloj gatimi dhe mbi të gjitha nuk ngjit pjesa e koshit, sepse është me materiale super cilësore dhe lahet fare thjesht. Mundësia më e mirë për ta marrë tani një fritezë e cila është dhe kaq fine, kaq e bukur, e bollshme për familjen dhe me një mundësi për ta marrë nga vlera reale 9990 lek, që të ushqehesh pa vaj dhe mos ndihesh fare në faj me vetëm ofertën 4990 lek. Për ta përfituar vetëm gjatë këtij minutazhi, telefono patjetër tek numri i poshtshënuar. Na vizitoni në një nga dyqanet tona anembanë Shqipërisë dhe në faqen tonë në internet topshop.al. Ushqeu shëndetshëm. Pa vaj, pa faj. Mirupafshim.